kur flasim për qit marveshje, na i japim Serbis kompetenca serbëve në Kosovë, kompetenca të tila që i bjen edhe pushtetit tretë edhe pushtet paralel. E tash të mirë, kur flasim për i përcaktimin e kufive, edhe po folin si ide e keqe, a e kemi provu, a e kemi matë opinionin publik. Asnjëherë nuk ka thonë, PSD-ja që ri përcaktimi i kufive duhet mu bo pa një matje. Pa një matje që të tarë, ku e ka momentin me tu. Se që është e opinionë, nuk është asociacion. Hajde, nuk qenë ka opcion ri përcaktimi i kufive. Cili opcion? Cili opcion asil neve njohjen? Cili opcion? Fëmit ma 18 vjetve, rritën pa pas një konflikt në Kosovë edhe pa i zgjeru të drejtat e veta konfliktet që i ka Serbia në Kosovë. Aja kemi shqyrtu një opcion tjetër, nuk e kemi shqyrtu. Kemi shku me planin Franco-German sepse ka qenë shumë ma e letë mu etablu në opinion publik. Dhe më thone kemi edhe... Që veç e ka qenë ma e letë mu etablu në publik, ka ndodhë që... Kanë qenë dy opcione. Kanë qenë dy opcione. Jo, bre, edhe ka përqafu të kamë. Jam më aftë në komë një dorën, a bon vlamës më aftë jasë njënën. Po, po, në shku të shpia, Arman. Tu është me shku të shpia, nëse nuk e donë asë njënën, me shku të shpia. Jo, mra, pëse më s'ku nëse nuk donë në aty këti popullit komën, asë dorën, tu është me shku të shpia, me lonë pushtetin tënë. Kurti, për pushtetin e vetë është të nasil këtë marveshje te për damshme për Kosovën, e kësaj kam ju një era shumë kohë mrapa, veç ka fillu, dhe më thonë. Se cëllën herë që Kurti e ka qu policinë veri, nuk javlen me cek tu që herën e pare ka qunë zgjede lokale, se cilën herë në ka arë një marveshje ma e damshme për Kosovën, sepse Kurti këtë punë ka trajtu si qështje siguris, e kjo nuk është qështje siguris. Puna me Serbin është politike, Dibran, është edhe po është politike, po nësë është ashtu pëse su shtrisë sovranitetit, Dibran, nësë është ashtu pëse su kry puna. Totalisht sovranitet. Nëse thoi kjo nësë kom nevoj me vetë këfojnë për mi që policin. Nëse bojna me nënkuptu sovranitet absolut, e mësojnë anë shkenca o politike që është shuaj, ajo teori që shmati. Nuk funksionën në botë nësë. Që shtrisë emision tjetër pezve, kur kush nuk ka thot që policia jo nuk ka drejt atje me shku. Gjithmonë duhet me ditën dritën e qka pëdon mi qu, qka je ka don me arrit për i qasoj. A je ka don mu dok para bashkësis në dërgomtare, jo, nuk është ideja me mu dok para bashkësis në dërgomtare, se është qështje bashkësis në dërgomtare mu dok agresor. Ka zëm diban cili lider, cili lider, cili lider, cili lider në dritën e marveshjes. A ke pa që kam pa të da? Kur jemi të dialogu në dë? Kur jena të dialogu? Mas marveshjes ka ndodhë boska. 7 ditë mas dialogut ka ndodhë boska. Kur jemi të dialogu në dë, edhe jemi të e kry një marveshje, a kem drejt gjatë qësaj kohë me nga smunjën i tjetën, a kem drejt gjatë kohës sa dialogojmë, a duhet me majtë të në kohën në tension raportin të anë? A di qësë përpajtona juve? Hajde, sir. Unë e mirë kuptoj pozicionin e juj që është anti-qeveri, anti-Kurti. Jo, së është absolutisht, është anti-asociacionit zajedinës. Këtë regullë, mundet me qenë anti-asociacion, anti-Kurti, anti-shkatë. Deputetja Albana Bytyqi e AK-s e paska bo një status për ju. PSD-s i kisha thënë, do më thonë para 10 minutave, ja kisha thënë veç një këshilë, të rriten se shumë të vegjel janë, e ju duhet kohë e rrugë gjatë me mbri AK-n.